U inauguruar këtë të premte ambient i ri kopshtit për fëmijë i fshatit Bletas të njësisë administrative Çërav. Ambientet e kopshtit të Vogluzhve janë të vendosura brenda shkollës nëntëvjeçare, por prej vitesh nuk ofronin kushtet e duhura për zhvillimin e procesit mësimor. Pikërisht për këtë drejtoria e shkollës dhe stafi edukatorëve herpasere kanë kërkuar ambiente më të përshtatshme për këta Vogluzhë të vegjël, të cilët tashmë i kanë ato. Viti i ri mësimor për ta anën shtator do të nisë me kushte më bashkohore. Investimi në këtë ambient që nga lyerja, baza materiale për procesin mësimor dhe çdo gjë tjetër, kanë qenë një projekt i Lions Club Pogradec me financim nga Kisha e Jezu Krishtit, përfaqësues të së cilës ishin edhe në këtë aktivitet. Pjesë e këtij aktiviteti ishte edhe deputeti i Pogradecit Eduard Shalsi, i cili ka parë nga afër ambientet e reja për vogluzhët e vegjël, ndërsa ajo u kërkua nga prindërit të fëmijëve që të realizojnë edhe terrenet sportive në këtë shkollë. Mimoza Shuli, drejtuese Lions Club Pogradec, foli rreth investimit duke falendëruar edhe bashkëpunëtorët. Ne mbështetëm iniciativën tonë dhe e financuam. Buxheti është modest, po s'ka rëndësi se sa është buxheti, rëndësi ka që dhe me pak lekë thjesht të bësh gjëra të mëdha që ti shërbejnë këtij komuniteti dhe këtyre fëmijëve të mrekullueshëm që ishin në kushte të papërshtatshme për të marrë një unitë të duhur. Jam një nga aktorësh që kanë bashkëpunuar për të realizuar këtë kohësh. Gjerasin të falenderoj të gjithë për fajsuzit ku, misionarët e kishës, pas janë të gashën për financuar dhe në shkollat të tjera ku janë kushtet të papërshtatshme për të dhënë dhe për të marrë një urit mësimore. As missionaries, the missionarë dhe ata si një qift, ata vinë në këtu në Shqipëri për të ndihmuar. Edhe janë antarë të kishës, anë mbanë botën. Dhërojnë pak lek, dhe më thonë për javë, e monedet, ata grumbullohen për këto projekte. Edhe ne vim si vullnetarë, mi shumë të lumtur që të jemi këtu në Shqipëri. Të kënaqur duke i bërë projekte kështu. Edhe jemi shumë të kënaqur duke i bërë projekte kështu, edhe jemi edhe shpresojmë që ju të gjithë jeni kënaqur me këto projekte. Gjithashtu në këtë inaugurim të ambientit të ri të kopshtit të Bletas ishin edhe përfaqësues nga Bashkia e Pogradecit dhe drejtuesja e zyrës arsimore, të cilët shprehën falënderimet e tyre për financuesit e këtij projekti. Ndërsa thanë se shumë shpejt do të bëjnë të mundur edhe terrenet sportive për fëmijët e shkollës nëntëvjeçare.